Dëshmi për këtë që e thamë është edhe kontrata e vullosur nga ndërmarrja publike banesore. Me këtë dokument, Egzon Azemi vetëvendosjes po pretendon se ka fakte për një keqpërdorim të ndërmarrjes publike banesore. Sipas tij, projektin e një objekti afarest banesor në PB ja ka dhënë një kompanie që është formuar një ditë para hapjes së konkursit. Azemi tha gazetarve se përfitimi që ka në PB-ja nga ky projekt po i duket absurd dhe në interes të një grupi të caktuar. Pra, në zonën më të lakmuar të Prishtinës, ku për prona private ofrohen marrëveshje me mbi 50% të hapësirës si kompenzim, këta i japin pronën publike me vetëm 30%. Pra, në kurrëz të pronës publike të qytetarëve, tentojnë të përfitojnë një grup i ngushtë i këtij pushteti komunal dhe disa firmave fiktive ose anonime ndërtimore. Një kolegi i tij po kërkon llogari, pasi po e cilëson projektin më të madh zhvatës në Prishtinë. Ata duhet të sqarojnë para qytetarëve të Prishtinës se a kanë interesa në këtë projekt kriminal dhe i cili po duket bëhet projekti më i madh zhvatës në komunën e Prishtinës. Duhet të sqarojnë se a janë të përfshirë dhe nëse po në çfarë forme, sa është interesi i tyre, sa është përfitimi i tyre nga kjo ujdi. Këto akuzat e Azemit të lahut, ndërmarrja publike banesore po i konsideron shpifje dhe për këtë arsye edhe po paralajmëron padi. Tendencës së këtij asambleisti për të kriminalizuar të arriturat më të mëdha të ndonjë ndërmarrje lokale në Kosovë do të përgjigjemi deri në secilin detaj, me padi dhe kallëzim penal, sepse secili pretendim, madje secila fjalë që ka thënë është shpifje. Sipas në PB-s, ata do të përfitojnë 50% të projektit dhe atë ka fituar konsorciumi i përbërë prej tri kompanive.